Mirëmëngjes të gjithë. Mirëmëngjes Martin, mirëmëngjes Brikena. Ishit të parët. Mirëmëngjes Giulio, gjithashtu i pari. Si keni qenë? Si jeni? Si po duket dita sot? Unë kam marrë doza pozitiviteti që në nisje të ditës, kështu që shpresoj edhe për ju të jetë e njëjta gjë. Sot do të flasim për një temë shumë delikate, por që unë jam nxitur nga ngjarje e ditës së mbrëmshme, po mund ta them kështu, që mua këtë ishur goxha vëmendjen. Kemi folur në fakt këtu në dritar vitin dhe në emisionin sot me Xhesin për parashikimet që i bëhet shpesh herë shqiptarëve dhe zakonisht edhe për një rast tjetër që janë parashikimet që ne i bëjmë njëri tjetrit pa një ndërprerje të internetit. Shpresoj të mos na shoqërojë sot ky problem me internetin, ne kam përshtypjen se nuk do na shoqërojë, se duhet të jetë ditë e mbar. Dhe siç po ju thoja, kemi patur një temë shumë interesante në dritar.net në emisionin sot me Xhesin që flisnim rreth parajykimeve që kishim me njëri tjetrin ose edhe të një target grupi tjetër siç mund të jetë shqiptarët ndodhur jashtë Republikës së Shqipërisë. Kemi patur diskutime të shumta edhe rreth vaksinës, rreth vaksinimit, rreth personave të cilët vaksinohen, rreth atyre që marrin guximin për të vaksinuar. Ama ti përmbledhësh të dyja dhe ti bësh bashkë, për mua dje ishte një ngjarje që nuk e prisja. Pra ne në dritar.net publikuan lajmin që mund ta quaj që pjesë e stafit mjekësor Valbona Korini, që mos gaboj me emrat, u vaksinua në Firenze. Ishte shqiptarja e parë, pra ndër të parat që mori vaksinën në Firenze të Italisë. Dhe gjeni pak çfarë ndodhi. Pra ne publikuam këtë në dritar.net dhe pati një lumë mesazhesh, komentesh që nga ato Nuk e di çfarë më kam parë syt, megjithatë, unë pata durimin edhe pata gjithashtu dëshirën për t'i publikuar, sigurisht këtu i kam komentet hequra të gjithë emrat, mbi emrat që t'i ruaj të gjithë këtë privatsinë të njëjtën kohë anonimatin tuaj. Megjithatë, nuk më vjen as pak mirë që kemi këtë tendencë negative edhe të gjykuarit persona të tjerë, sepse në fundit marrja e vaksinës është diçka personale, marrja e vaksinës është një vendim personal dhe nuk më pëlqen as pak që të ne të sulmojmë njëri tjetrin, sidomos kur bëhet fjalë për shqiptar dhe unë irritohem në këtë rast. Mirëmëngjes Aleksi, kështu që do të diskutojmë për një temë shumë interesante dhe mua më pëlqen shumë që ta diskutojmë sot, sepse kam ndier shpesh këtë luhatin që kanë shqiptarët për sa i përket vaksinës, edhe besoj se gjithë do të kenë një lloj interesi për ta diskutuar. Si mendon ti Giulio? Sepse pak me Xhulion po e diskutoja në fakt edhe një ditë tjetër që sa parajykues jemi ne dhe sa negativ bëhemi ndonjëherë kur bëhet fjalë për të mbështetur njëri tjetrin apo për një vendim që dikush merr. Kështu që do të përqendrohemi kryesisht tek ky rast, pra rasti i një personi i cili është stafi i pjesë stafit mjekësor në Firenze të Italisë, e cila ka marrë vaksinën ditën e djeshme, ka bërë me aparatin e saj celular, jam duke rregulluar pak dritën, më falni. Me aparatin e saj celular ka realizuar foton për ta dërguar në rrjetet sociale për të thënë që është okay. Në farë mënyrë bëri punën e saj për të thënë që unë jam okay, unë jam mirë, nuk ka patur ndonjë lloj problemi kjo gjendje, ama dhe vaksina në vetvete, pra në farë mënyrë po e bënte deri për të kuptuar se si funksionon e gjitha dhe jemi po ne shqiptarë, cilë nuk e presim as pak mirë dhe njëtën kohë i bëjmë një lumë komentesh fyese, ofenduese, e deri në ato punë ku vëm në pikpyetje humanitetin tonë. Pra kishte nga ato komente që thuhej, unë atë e mora të parë në fakt, edhe e kam piketuar, i pa haruar qoftë kujtimi jot. Nuk e di domethënë, nuk arrita kuptoj dot. Deri ne jemi duke folur, sepse më pyet për çfarë jemi duke folur, jemi duke folur për rastin e djeshëm të po quaj një doktoreshe që ka realizuar vaksinën, ka bërë vaksinën ditën e djeshme dhe është sulmuar në një farë mënyrë në rrjetet sociale për sa i përket publikimit të kësaj foto. Ishte shqiptare e parë ndër të parat në fakt që realizoi dhe që bëri vaksinën në Firenze të Italisë. Shumë përshëndet shumë Valbona. Dhe do doja shumë të qëndronim këtu në këtë rast ku me të vërtetë ka patur një lumë komentesh. Unë nuk e prisja që të kishte një lloj reagimi të tillë nga ana e publikut, sidomos një reagim në këtë rast. Pra ti thuaj dikujt qoftë i paruar kujtimi yt, dikujt që ka bërë vaksinën, ka patur guximin ta bëj vaksinën në trupin e saj, nuk e di. Deri në çfarë niveli mund të arrijë një lloj negativizmi po e quaj kështu në trupin e dikujt. Kështu jemi ne thotë Xhulia dhe janë disa gjëra që ne duhet të ndryshojmë. Kështu që vaksina do përshëndrohemi sot, por jo vaksina në vetvete, sesa vaksina tek ose më saktë parajykimet tek personat cilët vaksinohen. Dhe unë do doja t'ju pyesja më një herë ju cilët po ndihni, a do ta bëni ju vaksinën, do ta merrni ju vaksinën në trupin tuaj e parë dhe e dyta a keni ju parajykimin ndaj personave të cilët e marrin vaksinën dhe janë duke marrë vaksinën dhe janë duke bërë publike marrjen e vaksinave. Sepse është një temë shumë delikate që duam me të vërtetë të merret
Sepre, nuk e kuptojnë qërë do të thotë. Okej, okay, Krodi, unë e duke të shpjeguar. Kemi një rast ku... Okej, okay, po ta marrë më shumë në rast përgjithshëm, pa ta do të lexoj komentet. Rasti përgjithshëm është kështu, është doktori që ka marrë vaksinën, ditën e djeshme, dhe është turmuar rjetës sociale. Pra ka patur komente në bështetëse, supportuse, falenderuse absolutisht, por ka patur dhe nga ato komente ku kanë qëndruar më shumë kra elementit negativ, pra duke kritikuar, duke gjykuar, duke paraqykuar për vendimin e saj dhe çdo gjë tjetër. Kështu që jemi duke folur për këtë pjesë. Dhe dy pyetje që un po ju bëj ju është, e para do të ishit ju të gatshëm ta merrni këtë vaksinë në trupin tuaj dhe e dyta ai parashikoni ju persona të cilët arrin ta marrin të vaksinë në trupin e tyre, sepse është në fund fundi një zgjedhje personale. Mirëmëngjes mami dhe ti një ditë sa më të mbarë sot. Faleminderit. Ndërkohë Giulio thot, by the way, kemi shumë parazitë që duan vëmendje mbi aftësinë apo arritjen e të tjerëve. Ndërkohë Alexis e kemi diskutuar dhe bashkë besoj, në Shqipëri janë shumë parajgjykues, na thot Alexis, është shumë e vërtetë. Unë kam ndier pak në këto periudha të këto kohë të fundit po e ndjej dhe unë këtë nuk e besoja e kishim kaq shumë, por megjithatë duket që janë nivele të larta parajgjykimet këto. Unë kam frikë ta bëj, thot Martini, por parajgjykimi pse e bëri një njeri apo pse e bëri X-i apo Y-i nuk kam, nuk parajgjykoj asnjërin secili ka të drejtën e tij. Duke folur për drejtat, Martin, duke folur për lirinë e personit, absolutisht secili ka drejtën të vendosë nëse do ta marrë apo jo këtë vaksinë, sepse në fund të fundit bëhet fjalë për jetën e tij dhe vendimi takon absolutisht atij. Ndërkohë Klodi na thotë, un po sa të vi rradha sigurisht do ta bëj, kështu që Klodi është pro bërjes së vaksinës dhe Alexi thotë un nuk do ta bëja, por respekt kush do ta bëj. Ja, do të thon, a mund bëhemi kaq pozitiv dhe kaq thjesht sa më na përshkoi dhe Alexis në këtë rast thotë un nuk do ta bëja, por respekt kush e bën. Kështu që edhe un me të vërtetë kemi respekt shumë të lartë për ato të cilët realizojnë mbi të gjitha këtë vaksinë që e kanë krijuar këtë vaksinë dhe së dyti ata të cilët e bëjnë që kanë guximin për ta bërë. Kështu që secili është i lirë të marrë një vendim për jetën e tij, edhe absolutisht nuk mund të ndikohet nga askush. Ama un duhet të diskutoj sot komente që vijnë nga shqiptarët, për shqiptarët, për një shqiptare që ndodhet jashtë Republikës së Shqipërisë, shikoj çfarë komente shka. E para, mua më pëlqeu shumë ky koment dhe ky është ndër më të preferuarit e mi. Bravo Albona, tani do na duhet edhe një vaksinë kundër ignorancës dhe të shpëtojmë për gjithmonë. Por mua kjo është on top të gjithë komenteve, sepse me të vërtetë ekziston një lloj kur themi këtë termin ignorancë, disa e kish kuptojnë, por ignoranca është me të vërtetë mungesa informacioni për një fushë caktuar. Dhe zakonisht njerëzit të cilët gabojnë më shumë në parajgjykime, në nxjerrje të përfundimeve para kohe, ndodh dhe bëjnë këtë gjë sepse nuk kanë informacion caktuar për atë gjë. Kështu që qëndrosh në spital shumicën e kohës, ti je kaq afër vaksinës dhe në të njëjtën kohë ti je pjesë e stafit mjekësor të realizosh dhe ta bësh vaksinën, unë nuk e di se çfarë sigurie më të madhe mund të ketë një pjesë stafit mjekësor. Ndryshe nga ne që jemi larg, që jemi nga jashtë, që nuk e shohim dhe nuk e prekim gjithë këtë situatë dhe me të vërtetë kemi një lloj pasigurie dhe dyshimi. Por të mendosh për persona që ndodhen aty në spitale dhe që mund të jenë me shumicë ata cilët e kanë bërë vaksinën në trupin e tyre, tu lind pikpyetja e madhe që pse më kërkon llogarinë në farmacisë? Ne po jemi duke kërkuar llogarinë në shqiptarët, jemi duke kërkuar llogarinë një personi që ka bërë vaksinën në trupin e tij. Hajde merre vesh tani. Tjetër koment është që faleminderit zonjës që ka realizuar vaksinën dhe na jep shpresën dhe ne që asgjë e keshe nuk po ndodh. Uroj të mos ketë efekte anësore edhe të jetë efikase, sepse është një sëmundje e tmerrshme. Bravo Valbona, tani na duhet po e lexova këtë komentin. Tjetër, kjo vaksina është si puna e vaksinës së gripit, por kur të ka gripi, kjo është në nivele më të larta, në thotë një tjetër komentues. Virusi nuk mund të luftohet me vaksinën sepse mund të pasojë mutacion dhe të bëhemi më agresiv. Shkurt, kompanitë që po i prodhojnë po bëhen super fuqi. Pastaj kur themi në gjëra normale, ato i bie të kuptohet. Në një farë mënyrë thotë të komentues në fjalë që gjitha kjo është një lojë. Dhe tjetër, dakord jemi, por puna është mos na marrin në shaf shëndetin, një tjetër komentues. Dhe unë kam eliminuar çdo koment tjetër që okay, shumë faleminderit Valbona, të përshafojmë shumë në ditën e kohë dhe të përshëndesim, uroj të jesh mirë, sepse jam sigurt që je mirë. Sidomos tani që ndihesh edhe më fuqishme besoj nga ana psikologjike, kështu që kemi Valbonën tani liçë po na ndjek dhe shumë faleminderit që po ndjek emisionin sot me Jessin. Thot Valbona, unë jam personi që ditën dritare publikova procesin e bërjes vaksinës, unë jo thjesht u parajgjykova, unë u gjykova na thot dhe u mallkova për vdekje. Vaksinën e bëra sepse dua jetën time dhe të njerëzve të tjerë, kështu që jeni të gjithë të lirë të merrni vendime mbi jetën tuaj, edhe keni të gjithë drejtën e plotë të vendosni nëse doni ta bëni apo jo vaksinën në trupin e tyre. Dhe imagjino të ngrihesh në mëngjes
edhe të marrësh një lumë komentesh të tilla, unë nuk e di se çfarë dozë negativiteti duhet marrë secili nga ne në mëngjes që ta bëjë atë gjë. Nuk e di, nuk e imagjinoj dot se sa duhet. Bektash për mëngjes. Ndërkohë Valbona thot që sot por të lutem thot lajmëroj të gjithë që më mallkuan që unë sot u diva shumë mirë dhe unë uroj të jesh gjithkohës mirë Valbona dhe faleminderit shumë për çdo kontribut tëndin si pjesë e stafit mjekësor. Ndërkohë nga Instagrami ke suport jashtëzakonshëm nga thot Giulio Valbona bëj skip gjithë këtyre komenteve, pra na shkaloi gjithë këto komente se janë panevojshme dhe nuk mund të prishin ditën tënde sepse ti ke marrë dje një lloj vendimi që jo të gjithë kanë guximin ta marrin, kështu që je një burnesh në këtë aspekt dhe unë do të prokrash shumë. Unë kam qendër para në fakt që dritar vetë bashkë me Xulion, ja kam shprehur shumë në fillim që jam unë ajo që do ta bëjë para vaksinës, pra kam një lloj tendence dhe i çasti e drejtë bërjes vaksinës, pra nuk kam asnjë lloj ngurimi deri në këtë moment, por vetëm ashtu se si ti, ashtu si edhe të tjerët, duam mbi të gjitha të jenë mirë ata të cilët më rrethon, dhe nuk do doja kur të bëja një lloj mund të them arsyeje për infektimin e personave që unë duam më shumë. Kështu që ky është një vendim shumë i rëndësishëm. Dhe unë falenderoj shumë që na bashkangjite në live. Më vjen shumë mirë që persona për cilën ne po flisim është këtu, sepse ndonjëherë unë ndjej shumë keq vetëm kur flasim për persona të tjerë që nuk ndodhen këtu, por që fal Zotit u realizua kështu ky live dhe faleminderit Valbona. Dhe nëse mund të pyes Valbona për transparencë edhe për hir të faktit që ne jemi online edhe jemi live stream në Instagram, Facebook dhe në YouTube. Dhe për këtë arsye do doja të kishim një lloj transparencë të gjithë. Do të pyes si ndihesh? Si ndihesh, si je? A pati ndonjë efekt për shembull tek pjesa ku ti u vaksinove, se janë pyetjet më të zakonshme këto. Gjithashtu kur do ta bësh dozën e parë, kur i bie pas 21 ditësh, dhe gjithashtu çfarë si ndihesh? Pra a ke një lloj qetësie më shumë psikologjike sesa fizike, sepse unë do doja shumë ta dija këtë nga një person që është vaksinuar tashmë. Ju faleminderit që bashkangjite në live Valbona. Dhe faleminderit që e konfirmove të gjithë procesin që ti realizove. Ndërkohë, kemi komente në Instagram. Kemi Julion, i cili thotë, për momentin jam dyshues për vaksinën, por të tjerët not my business, për të tjerët not my business, që Julio është pak i shqetësuar për më shumë për vaksinën në fakt, sesa për pjesën e opinionit tjerëve, me tu, as unë nuk e mendoj këtë, Desiana mirë mëngjes, si je? Pse njerëzit janë dyshues për vaksinën, a thot Martini, pikërisht, Martin, pse njerëzit janë dyshues për vaksinën, më lini t'ju pyes unë ju, sëse është më mirë kur unë ju pyes dhe arim të nxjerrim një përfundim të përgjithshëm të gjithë, pse janë dyshues për vaksinën. Një nga arsyet që mund të them që janë dyshues për vaksinën, është to zjatja, ose le të themi, mund të them shpejtësia e realizimit të saj, pra kemi, si që ka thënë të Gjulli dhe shumë e vërtet ajo që ka thënë, kemi shumë sëmundje tjera që nuk janë gjetur, po, mund të them që nuk janë gjetur kurat e duhura dhe kanë qenë sëmundje që na kanë shoqëruar me dekada të tëra, me shekuj të tjerë, me shumë ditë të tëra po e shuaj unë, dhe prapë nuk është gjetur një zgjidhje e caktuar. Kështu që pse kjo, pse ka shpejt është lindur pyetja shpeshherë. Kështu që një nga përgjigje mund të jetë kjo, fal Martin, që siç e ka thënë Xhulia, është shpejtësia e realizimit të kësaj vaksine dhe fakti që po dalin shumë dhe shumë alternativa të tjera. Ndërkohë, falenderoj shumë Alexis për angazhimin tënd. Na thotë Jessica, unë kisha dje më shumë njerëz në takime dhe po flisja për vaksinën. Shumë nga shoqët e mia dhe shokët e mi janë doktor. Ato thanë që do ta bëjnë, unë thash nuk do ta bëj, ato më thanë çdo njeri ka të drejtën e tij. Pikërisht, faleminderit Alexit që na përcolle në vetvete dhe tim bashkë me gjithë eksperiencën tënde në këtë drejtim, na përfulloi një lloj bash bizdetimi, po e quaj europian se çfarë pëlqen ne ta quajmë shpesh, pra një më shumë qytetar edhe të drejtë në një farë mënyrë. Sepse Alex po na thon ka biseduar me mikesha dhe me mishin e tij dhe të gjithë kanë thënë do ta bëj, përveç Alexit, i cili ka thënë nuk do ta bëj, ato kanë thënë patjetër ti ke drejtën për të vendosur për ta bërë apo mos ta bërë. Një tjetër arsye dhe një tjetër diskutim që unë kisha me mikesha dhe me mishin e mi në fakt Alexis, njësoj sikur se ti, ishin duke diskutuar për faktin që çfarë ndodh nëse nuk e bëj. Dhe ta them unë, dhe e kam thënë shpesh këtë, e kam thënë 100 herë këtë gjë, që do ketë privime për personat që nuk e kanë realizuar vaksinën dhe kjo është pak po e sigurt, është shumë logjike po ta mendosh. Në aspektin e udhëtimit, në aspektin e shëndrave tregtare, në aspektin e lëvizshmërisë, faciliteteve që mund kemi, pra gjithmonë do privohemi ata, pra ne që cilët nuk do vaksinohemi. Ndërkohë ne që do të vaksinohemi, do kemi prioritetin e lëvizjes, lëvizshmërisë, takimin me personat që ne dua. Pra në këtë mënyrë do bëhet kjo mund ta quaj detyrimi i bërjes vaksinës, një detyrim me thonjza, pra ti do të jesh i detyruar më sakt nga gjërat që ty të privohen për ta realizuar atë. Ndërkohë, e vërtet, ke të drejtën tënde, më thanë, thotë Alexis. Ndërkohë, Gjulio thotë, fiks ato pyetje kisha dhe unë për Valbonën, po dhe unë shpresoj të ngjendet akoma Valbona këtu. Gjulio, mirëmëngjes vini, si e? Ndërkohë, Alexis,
Ok, thot, Katie thot, po unë që e bëj vaksinën do vdesja, e një nga pyetjet nuk e di, më të përgjithshme kjo Katie dhe unë kuptoj, ndërkohë kemi përgjigjen e Valbonës direkt dhe ky është një po e quaj Valbona një intervistë live dhe direkt nga dritari.net. Valbona na thot, ndihem shumë mirë. Një dhimbje e papërfillshme në pjesën e infeksionit. Pra duke u realizuar infeksioni është një dhimbje e papërfillshme. Dozën e dytë e bëj në 25 janar. Nuk kam ndier asnjë efekt tjetër anësor dhe shpejtësia e daljes së vaksinës është edhe fal zhvillimit të shpejtë të teknologjisë, na thot, dhe studimi i kësaj metode ka 2 dekada eksperimentimi. Pra, në një farë mënyrë, Valbona na dha dy përgjigje shumë të vëra, që unë e falenderoj shumë dhe njëherë. Valbona na thot pikë së pari që ndihet shumë mirë pas bërjes vaksinës, në 25 janar ka vaksinimin, pra pjesën tjetër të vaksinës, dozën e dytë, nuk ka asnjë efekt anësor, ndihet jashtëzakonisht shumë mirë dhe na thot se vetëm përveç dhimbjes shumë të vogël dhe minimaliste në krahun e saj aty ku është injektuar virusi, injektuar vaksina, falni, në atë moment vetëm aty mund të ndjejë një dhimbje të vogël të papërfillshme. Ndërkohë pjesa tjetër është shumë okay, përderisa po na shkruan, po na ndjek, është jashtëzakonisht shumë okay dhe mua vjen shumë mirë, shpresoj ta bësh ndjekse e rregull tani. Dhe gjithashtu na thot për sa i përket pyetjes së dytë që unë dhe Xhulja kemi bërë shpeshherë, është fakti që pse ka një lloj shpejtësie marramëndse, ta quajmë kështu, shpejtësi marramëndse për realizimin e kësaj vaksine. Disa të tjerë në fakt e kanë kritikuar, kanë thënë që shumë vonë, por Valbona na thot që për shkak të teknologjisë që është rritur, për shkak të metodave të fundit që po përdoren të eksperimentimit, është bërë mundur që të realizohet edhe të krijohet kjo vaksinë. Ndërkohë Xhulja thot, Martin, dyshuesi janë ato që kanë informacione dhe kanë as kapacitet të logjikojnë si njerëz të kulturuar. Pjesa tjetër ndahen në po ose në jo, na thot Xhulja. Ndërkohë Alexis thot, jo, unë nuk jam dyshues sepse asnjë politikan as në Gjermani as kurkund se ka bërë, na thot Alexis. Pra Alexis duke na shkruar direkt nga Gjermania, ndërkohë Martini thot, për shembull, unë nuk e bëj tani, unë do dal dhe nuk do iki në përmjet institucionës shtetërore. Unë do iki ku do e din ata nësa kam bërë apo se për kam bërë atë vaksin. Kam një tjetër aludim për këtë arti. Shpresoj mos më dalin këto aludimet e mija dhe hipotezat e mija, sepse më rezultojnë që ndoj njërë dalje. Kam përshtimin që do bajisim në ndojë pashaport vaksinimi. Kjo është pak për sigur për bërë njërën e kontrolimit, ashtu si që ke pashaportën, ose libresën shëndetësore, ashtu do të kesh edhe një lloj pashaporte vaksinimi. Kjo, unë besoj se kjo do të ndodhi, dhe për këtë arsye Martin do merret vesh e ka realizuar apo jo. Qa bot këtu? Ok, Kemal, faleminderit që erdhe, jemi duke folur për vaksinën, pra qëndrimet që ne kemi pro apo kundër vaksinës, dhe gjithashtu parashikimet që ne kemi shpeshherë për personat cilët marrin vendime për ta bërë vaksinën. Vaksina thot, ka shën gati para Covidit, na thot vini hetë një tjetër aludim të tim, ku thot që ka një tjetër pikë pyetje, në fakt pyetje në kras vini dhe aludim dhe hipoteza. Ai thot që vaksina ka shën gati për para vetë Covid, pra ka dhe nga këto teorit konspirative dhe absolutisht e në pranueshme, dhe i momenti kur nuk kemi një përgjigje të gjatë dhe të përgjithshme. Ndërkohë, Martin, falenderoj që po ja shpjegon Kemalit. Martin i thot vaksina është një zgjidhje apo një pikë pyetje, faleminderit shumë. Ndërkohë koha e daljes së vaksinës është temë tjetër, na thot Xhulja. Ndërkohë Xhulja ti përgjigje do e kesh në ID, njësoj si karta e gishtave Martin. Okej, shumë faleminderit Xhulja. Edhe kjo është një tjetër mundësi, ose do ta kesh në formën e pasaportës, ose do ta kesh në formën absolutisht të një mjeti identifikimi ku ti të identifikosh e ke realizuar vaksinën. Por nuk më thatë fare që për këtë pyetje që bërat, a keni ju një lloj parashikimi apo tendence për të shkuar drejt personave të cilët e kanë bërë vaksinën? Dhe të thoni që shiko, ti e ke bërë, por unë gjykoj, nuk jam asfakt dakord, pra keni ju këtë tendencë, ose më sakt, e ke menduar në një shumë mund të gjykoni personat që kanë bërë vaksinën, ndërkohë Valbona na jep përgjigjen për sëri. Tre përgjigje shumë të vyra, Valbona, të falenderoj shumë. Na ke qartësuar vërtet lajdin sot. Valbona thot, pas bërjes së dozës së dytë, Martin që më pyete, të vaksinës, personi pajiset me certifikat vaksinimi. Pra, mjafton që ti të kesh bërë procesin e parë, pra dozën e parë të vaksinës, pastaj dozën e dytë dhe pas dozës së dytë ti merr më njëherë certifikatën e vaksinimit. Kështu që ka dhe kontrolle të tilla Martin, ka dhe procedura të tilla, edhe besoj se do identifikosh në një mënyrë, është pashmangshme të identifikosh. Ndërkohë, Valbona më lejo të bëj një pyetje, të lutem, nëse ndodhesh akoma aty dhe po na ndjek, dhe nëse po, faleminderit. Të bëj një pyetje lidhur me pas dozës së dytë. Çfarë ndodh me ty pas dozës së dytë? Dhe ajo që duhet të di unë është, je lirë të udhëtosh, mund edhe të mos mbash maskën. Pra duhet të di çdo gjë që lidhet pas dozës së dytë. A keni menduar edhe ju ndonjëherë këtë pyetje, se më duket sikur e kam menduar vetëm unë. Pra, dua të them, Valbona, për ty, a nis
A njësë procesi normalizimit për ty pas datës 25 janar, pra do a thema, rikëtheshti në normalitet, pra do të ashojmë në Valbonon edhe në Shqipëri, për shumë do vi, do thoi e shumë letësisht, do ketë mundësi të takoj njërës dhe të mos infektohet, po e qua ju pra, kam shumë pikë pyetje lidhur me këtë pjesën pas dozës së dytë. Dhe një tjetër pyetje. Fakti që ti krijon imunitet ndaj marrjes së virusit, a të bën ty potencialisht mos transmetuese të virusit? Okej. Mbaj në mend këtë pyetje se s'besoj ta bëj po ka qartë sa e bëra. Pra fakti që ti e morë vaksinën dhe je imun ndaj virusit, pra ti nuk infektohesh, a të bën ty po them një person që nuk ka rrezikshmëri për tjerët, pra mund ta përshafojmë në Valbonën në një mënyrë pasi ajo të ketë bër vaksinën sepse nuk ka asnjë lloj rrezikshmërie, do doja shumë ta dija këtë në mënyrë që edhe ne të qartësohemi pak më shumë se ti e ke realizuar, e ke bër edhe na vjen shumë mirë se kemi një person i cili e ka bër, është konkret edhe është një rast i vërtetë. Ndërkohë na thotë Giulio Valbona që të presim me datën 26. Kështu që të presim në Shqipëri për datën në datën 26. Jo nuk kam paragjykim vetëm respekt na thot Alexis, dhe Alexis e ka shumë qartë këtë gjë. Pasaporta është në kohë na thot Martini, kam pasur një pasaport vaksine. Ah, ke pasur një pasaport vaksine kur e ke realizuar. Ok, na thot Atmir Lukra, ka dhe nga këto komente, unë i pranoj, po bëm vaksinën këtu ne një herë në 2-3 vite i bie do vdesim 50 vjeç, pra na thot ka dhe nga këto aludimet që kanë frikën e një lloj rritjeje të uljeje të gjatësisë ose jetë gjatësisë në saktë. Dhe shkurtim tjetër po e shkruaj në këtë mënyrë. Ka edhe nga këto aludime, janë të pritshme dhe janë të ndjera edhe nga ana ime, sepse pavarësisht se ti mund të jesh i aftë i gatshëm për ta bërë vaksinën dhe për ta marrë vaksinën, ti prapë ke këtë dyshimin që shoqëron gjithkohës. Shumë faleminderit Valbona, do jemi në pritje edhe të përgjigjeve të tjera. Nëse nuk më dërgon këtu, patjetër mund të më dërgosh në inbox edhe ti lexoj ditën e nesërme. Më bëhet shumë çepi që ne rikthyem edhe një herë këtë temën e vaksinës, sidomos kur kemi një person që e ka realizuar vërtet këtë gjë dhe e ka bërë në trupin e saj dhe e ka marrë këtë vaksinë, po pret që të marri vaksinën e dytë, pra dozën e dytë të vaksinës. Dhe pas marrjes së dozës së dytë do pajiset me certifikat. Okej. E mbëm dhe e kryem dhe këtë punë, edhe jam shumë e lumtur që e kryem këtë punë. Martini në fakt ditën e dieshme Martina po më shpejt. Po, ditën e dieshme duket, më ke thënë që nesër gjithsesi është data 5, 5 është data sot? Po, data 5. Dhe më ke thënë që nesër data 5 dhe në 5 janar të vitit 1991 më ke thënë ndodhi në shërbim gazeta e parë e rilindja demokratike, më the gazeta e parë e lirë pas rënës së diktaturës. E kam shënuar këtu dhe e kam marrë atë çkatim ke thënë. Pra në një farë mënyrë Martin mund të kesh qenë ose kish qenë në ditën mendimin si unë. Ajo çka do doja shumë të diskutoja edhe me ju në këtë moment është fakt liria që ne kemi ndonjëherë edhe aksesi frikshëm që ne kemi ndonjëherë në rrjetet sociale dhe jo vetëm. Marr shkas nga rasti i Valbonës, që ne e përshëndesim, që është prekur në një farë mënyrë nga paragjykimet dhe gjykimet, dhe është një rast për të ndjerë më i atashuar me cilën ti mund të ndihesh më i atashuar. Pse? Sepse fakti që gjithë personat kanë akses në këto rrjete sociale, aksesi pa kontrolluar, akses i frikshëm, dhe një lloj aksesi nga ato të cilët ndoshta të dëmtojnë edhe gjithë ditën tonë dhe të prishin dhe humorin, ndonë që ti bie shpreh edhe nga këto lloj paragjykimesh të frikshme. Dhe kjo liria, Martin, cilën ti më ke sugjeruar, që ne do ta diskutojmë patjetër edhe nesër edhe në vazhdim kur kemi temë në aktualitetit, kjo liria po bëhet dhe po kthehet një bumerang, po kthehet në një lloj kërcënimi për lirinë e tjetrit. Kështu që besoj të gjithë kemi ndier këtë dhe Valbona në krahas ta ka ndier që i është cënuar liria marrjes vendimit për jetën e saj sepse i takon vetëm Valbonës dhe askujt tjetër. Ndërkohë, edhe një herë pra çka kishe shef. Po, edhe kjo është shumë e vërtetë. Ne domethën kapim edhe me këto elemente çka kishe shef është tmerr. Ndërkohë, Valbona na thotë na jep një tjetër informacion shumë të vërtetë, do të falenderoj shumë. Nga informacioni deri më tani pas dozës së dytë na thotë Valbona imuniteti nuk është 100%, por nëse e merr virusin, smurësh shumë lehtë, por nuk rëndohesh të përshtrim në spital. Por mund të jesh faktor infektimi për persona që nuk e kanë kryer vaksinën. Pra Valbona na ka konfirmuar të dyja pyetjet që unë thash. Pra Valbona thotë, deri më tani pas dozës së dytë të vaksinimit nuk është 100% e sigurt që ti nuk e merr virusin apo pra është ai 5% që është Valbona 95 e ka Pfizer. Nuk e di, të bëj një pyetje tjetër, çfarë vaksine morë ti, Pfizer dhe BioNTech? Se në qësë të ke marrë këtë, bjetë këtë patur 95% efektivitet, nërko 5% që tjetër gjithmonë është në pikë pyetje. Dhe në thotë Valbona që aji përshin që tjetër që nuk është sigur, se vaksina nuk është në 100% sigur.
Madi madi, asgjë në shkencë nuk është 100% e sigurt, por këtë arsye na thotë Valbona ka një lloj probabiliteti që ti të mund të infektohesh përsëri. Ndërkohë, na jep një informacion mjaft të rëndësishëm që nuk do ta gjej në asnjë vend tjetër, kaq të drejtë për drejtë dhe kaq shpejt, është fakti që na thotë Valbona që ti mund bësh faktor infektiv për persona të tjerë. Pra ti mund të mos kesh fare asnjë lloj problemi, ama ti mund të bësh transmetues të këtij, pavarësisht se ti mund të jesh shumë mirë dhe imunitetin ta kesh fort ndaj sëmundjeve. Dhe ti mund ta kalosh me shumë simptoma të lehta, na thot Valbona, sepse ti mund të kesh fituar një lloj imuniteti. Ndërkohë na konfirmon Valbona, po ka marrë Pfizer dhe BioNTech. Këtë vaksinë ka marrë me 95% efektivitet. Kështu që na thot Giulio Albona, i bie që të përqafojmë vetëm nga larg, thot, dhe derisa edhe ne të bëjmë vaksinën. Ndërkohë Giulio, ti do të bësh vaksinën? Alexis thot, në Shqipëri janë shumë parajgjykues, të tjerë nuk shohin punën e tyre, shumë e vërtetë. Kjo përgjithsisht ndodh. Përgjithsisht ndodh kjo gjë. Thot asnjë Lukra thot nuk na lan njëherë të jetojmë jetën tonë njerëz. Vjet kinezi këtë vit, Franca, shkojmë në Greqi, nuk rihet, shkojmë në Shqipëri, ka fajin kryeministri. Ku do të jetojmë ne, na thot atmirë, është duke shprehur pak kënaqësinë e tij për gjithë këtë situatë, për këtë gjithë këtë situatë, kur them këtë situatë, më duket sikur jam duke folur për 2020-ën, ndërkohë që jemi 2021-shën. Atmirë, shpresoj të kemi ndryshuar këtë gjëra. Na thot Valbona, ju po shafoj shumë faleminderit Valbona. Ne do të kontaktojmë përsëri bashkë edhe me stafin e dritare.net për të marrë një intervistë ekskluzive dhe shpresoj ta keni këtë sa më shpejt në mënyrë që të shohin se si do të ndihesh ti pas dozës së dytë, edhe ne të urojmë gjithashtu të urojmë edhe të përgëzojmë për këtë guximin që ke patur për ta marrë vaksinën. Unë përshafoj shumë personalisht dhe jam shumë pro vendimit që ti ke marrë, sidomos kur ti e ke argumentuar kështu që e bëj për të mirën e njerëzve që dua. Dhe gjithashtu do them edhe diçka Valbona, në momentin kur ti ta bësh dozën e dytë vaksinës, nëse është gjithmonë e mundur dhe brenda lirive dhe të drejtave tua për të thënë jo, do doja shumë nëse mund ta dërgoje pjesën e certifikatës duke hequr çdo dhëm personale, gjithmonë. Thjesht dua ta kem parasysh çfarë përmban një certifikat, nuk do ta bëj publike, thjesht ta shoh, do ta lexoj çfarë përmban një certifikat vaksinimi. Të përqafoj shumë. Faleminderit gjithë për gjithë këtë intervistë dhe intervistë live. Ndërkohë na thot Franci, ju përshëndes nga Serbia. Franci na ka humbur, na ka ikur nga Shqipëria, na ka ikur për në Serbi tani. Përshëndetje edhe ti, Franci. Ndërkohë, Jolën nuk e kemi këtu, nuk e di pse nuk e kemi këtu Jolën sot. Shpresoj të vi sa më shpejt. Do i bëj një mesazh se kemi filluar të kemi një lloj frike për ato të cilët nuk po futen më dhe nuk po aksesojmë më live-in. Në sensin cila është më efektive? Okej, okay, na kthyer përgjigje Giulio, por e pyeta nëse është i gatshëm ta marr vaksinën, thotë për momentin po dyshoj. Në sensin thotë cila është më efektive dhe pse është aq efektive. Efektet anësore dhe ndryshimet nga njëra tjetra. Pra, në një koncept përgjithshëm vetë Giulio është duke dyshuar për marrjen e vaksinës, është e kuptueshme nga të gjithë ne Giulio, pavarësisht ka një anë tjetër time, për çështë janë të binjakët, shpeshherë akuzohemi për këtë dy anësinë, por të një anë tjetër imja e brendshme më thotë që je dyshuese gjithë. Je shumë dyshuese gjithë. Ndërkohë, Valbona na thot, sigurisht thot edhe un kam patur një dyshim për vaksinën. Po, faleminderit shumë Valbona, na është duke na kthyer një tjetër përgjigje Valbona. Sigurisht dhe un kam pasur dyshime për vaksinën, por jeta ime sot vazhdon edhe fal vaksinave të tjera që kam bër më parë në jetën time. Pra në një farë Valbona na thot që të gjithë ndimet që kam marrë në jetë kanë qenë pozitive për shëndetin e saj dhe nuk do të bënte asnjëherë dhe nuk do të merrte asnjëherë një vendim që nuk do të rrezikonte jetën e saj dhe shëndetin e saj mbi të gjitha. Okej, okay, po, Giulio, nëse po më pyet për këtë, e Giulio vetëm për të dhënë informacion, Valbona ka marrë vaksinën Pfizer dhe BioNTech. Një ditë mbar dhe ty, Valbona, mund të largohesh dhe qëndrosh sa më qetë edhe qetësohesh edhe nga këto lumë komente, është papërshtatshme dhe ndonjëherë të frikshme që ne i realizojmë vetëm në Shqipëri ekskluzivisht, është frikshme kjo. Okej. Okay. Po, më thotë Gjurë gjithashtu që do me thëmë pse Pfizer dhe jo AstraZeneca. Gjurë në fakt dyshimin e ti më të math, nuk e kam bi efektivitetin e vaksinës sisa për këto alternativat e shumë të është dalin për sa i përket procesit të vaksinës. Okej, unë jam duke e fikur këto se nuk po më përqenë kjo drita. Apo jo, ka më mirë. Dhe thotë që ose Moderna ose ajo tjetra e rusisë thotë. Në një farë mënyrë Xhulën na thotë që është një ka një lloj dyshimi të madh dhe të jashtëzakonshëm për sa i përket gjithë procesit të vaksinimit,
përsaj përket kryesisht alternativave, pse kjo vaksinë dhe jo vaksina tjetër. Pra pse do të marrën këtë vaksinë dhe pse mos ta marrë atë vaksinën tjetër? Një lumë pyetje që unë kuptoj shumë shumë mirë pse i keni. Ndërkohë, Giulio na thot Valbona na thot Giulio që edhe jeta jon ka vazhduar edhe pa i bërë vaksinën, pra është një lloj ndoshta një tjetër koment ky dhe ndoshta një tjetër po them argument që na vjen, pra Giulio thot që ka vazhduar jetën në atë lloj mënyre ose në atë lloj vështirësi që mund të ketë vetë dita edhe ky vit në vetvete, por që unë e kam vazhduar, thot normalisht jetën time dhe nuk jam penguar nga kjo gjë. Po afroj këtë sepse nuk kam sfizet me vete dhe nuk i lexoj dot gjithë komentet. Ndërkohë vini na thot Sputniku i Rusisë do të vijë tek ne. Po, me të them të drejtën, vini, është edhe është ky argument që mund të vijë një tjetër vaksinë ajo e Rusisë këtu ne dhe unë kam dëgjuar këtë. Ndërkohë kemi një koment nga Alexis, Jessica në Gjermani nuk ka për njerëz, por kush punon në spital është e detyrueshme. Okej, okay, na thot Alexis gjithashtu nga Gjermania që nuk ka në një mënyrë detyrimi për ato persona të cilët ndodhen jashtë spitalit dhe jashtë stafit mjekësor, por ka detyrim për stafin mjekësor. Edhe këtu ne besoj do të jetë e njëjta gjë. Vini në fakt, jo, komentoj. E harroj të njërë, Alexis, po, e njëjta gjë dhe këtu ne, Alexis, ka një lloj detyrimi për personat e stafit mjekësor, si personat që janë më afër të gjithë vështirësisë dhe gjithë luftimit të kësaj vare kundër COVID-19. Është e kuptueshme. Mirëmëngjes Rudina. Dhe na thot një tjetër koment që ishte pak më lart. E ke parë se si ratifikët asaj infermierës, në fakt Nini, e kështu e ke këtu, Nini e ne kemi diskutuar shumë shpesh pjesën e asaj infermierës që humbi jetën, zot ndjes, humbi ndjenjat kur bëri vaksinën. Dhe më lejo të them vetëm diçka. Ka një lloj mund të them një lloj konglomerati dhe një lloj përsëri emocionesh kur ti je duke realizuar duke marr vaksinën dhe më beso që nuk është e thjeshtë dhe realizimi saj online, pra duke patur gjithë syrin e botës në ditën e kohë. Syri botës po e po, komentet që mund këtë marrë para se të marrë vaksinën po, dyshimet që mund këtë patur një moment dhe një sekund para se të marrë vaksinën po, tjetër është to këtu ndo një shqiptarë të këtu, ndoshta nuk arriti me shqiptarë të këtu që mund të këtë mështetur duke i thënë pse po e bën këtë më i vaj se je shumë mirë duke mos e bërë, pra ka dhe nga të komentet që i kam këtu përballë, pra duke marrë gjithë të argumentet dhe arsyet që mund kënë ardhur dhe me mund t'jen adresuar drejt infirmierës që ka realizuar këtë dhe që ka bërë këtë vaksinë, që ka marrë këtë vaksinë dhe që humbi ndjenjat aty, më beso që po, është e vërtetë që mund të humbësh mbas është ndjenja nga një lloj emocioni momentit, por nuk është e përgjithshme ky rast. Varet se si reagon organizmi jonë, më beso për këtë që ka reagime nga më të ndryshme. Ndërkohë, Nini më thuaj që edhe mund të ketë dhegur, mund të na e vërtetoj çako apo jo Martina, thot Julia. Okej, okay, ne do presim konfirmimin, sepse janë dhe tema delikate këto, pavarësisht se ne i themi shpeshherë më marr. Arta mirëmëngjes, si je? Dhe çfarë po thoje tjetër? Çova zhë një cak. Oh, okej, okay, mendova se ishte një tjetër personazh. Dhe për t'ju kujtuar diçka, nëse ndodheni në Republikën e Shqipërisë, nëse ndodheni në Shqipëri, është i vetmi vend ku sot, besoj unë, nuk e di për vendet e tjera, por besoj që sot rikthehet ora policore orës 22:00, me pak fjalë mund të rikthehemi aty normaliteti nga ora 8 deri në orën 10 që ne kemi patur para periudhës festave. Kështu që jemi mirë për gjithë ne që duam të shijojmë ndonjë kafe larg njerëzve të tjerë, por duke ruajtur veten dhe të tjerën dhe mund ta shihoni këtë sot në orën 10 e gjys. Deri në orën 10 e gjys pak a shumë, por jo, ora policore tani nis ka një ndryshim. Tani nis në orën 22:00, është bërë një ndryshim i vogël. Duke nisur nga sot, ora policore do të nis 22:00, do të përfundojë në orën 6 të mëngjesit. Për shkak të periudhës së festave u rikthye ose në fund mënyrë u vendos ai orari 6 me 8 e gjys. Tani është vendosur 6 me 10, edhe kjo do të vazhdojë pra u vendos për të kaluar rrezikun infektiv. Masat shtesishin parashikuar nga data 24 dhjetor deri në datën 4 janar, kështu që kujtojmë që ditën e ndjeshme Ministria e Shëndetësisë raportoi numrin e rasteve të reja në vend, ka pasur një ulje të ndjeshme duke regjistruar 185 raste pozitive. Pra me pak fjalë, duke marrë një këndvështrim të përgjithshëm, ky lloj vendimi i Komitetit të Ekspertëve ka pasur një lloj, mund të them, reagim pozitiv ose si thuhet, një lloj impakti, po, impakti pozitiv për sa i përket rasteve të infektimit. Është ulur. Por si mendoni ju për këtë orar në orës 22:00? Më lejoni të ju pyes. Po, tani është lodhur Covidi duke festuar në Korçë, më thotë.
Ata Julio, dhe jo vetëm në Korçë, ka edhe vende të tjera, nuk del më përdan në rrugë. Gjithsesi, Julio deri në orën 10 është ndryshuar, kështu që çfarë mendimi keni ju për këtë orarin e ri të vendosur? Pra ai i orës 22:00, pra nuk është më ai orës 8:30, por është ai i 22:00. Një tjetër ndryshim. Po duke folur për këto versionet, shpeshherë versionet e updateuara të virusit me duke marrë nota komike, por duke folur për gjithë virusin ose për versionet që kanë dalë, nga virusi ose versioni anglez i virusit, kemi kaluar te versioni italian i virusit, të cilat janë gjithë variantet e koronavirusit. Pra janë zbuluar disa raste të tjera, disa mutacione të tjera që mund të kenë dalur pas virusit, domethënë COVID-19, pra kanë dalur disa mutacione të tjera dhe asë që nuk diskutohet. Nini më thua që mund këtë dekur, ok, këta e lexova. Alexis më falë, më ke dërguar disa foto e tani më erdhen si njoftim në laptop, në kompjuter, do t'i hapë një njërë sa të përfundoj live-in të lutem. Mos menaxhimi i qeverisë të mund, pra në një farë mënyrë Julio është duke kritikuar gjithë aspektin e menaxhimit, përsa e përket vendosjes orarit 22:00, me qëta të Julio impakti ka qenë pozitivë, marrë më rastin që është të ullur numri i të infektuarve. Ndërkohë, përsa e përket këtyre versionës që ju keni dëgjuar shpesh të virusit, me lejonit ju them që lidhja tyre do të ishte e pamjoftueshme për parandaluar bashkëpunimin midis proteinës thuhet në një farë mënyrë dhe do të krijohen këto antitrupat do shërbeni si një lloj pengese. Nuk ka një përgjigje saktë për pyetjen që a përbën një rrezikshmëri për sa i përket vaksinës, ende nuk ka një përgjigje të tillë. Eksperimentet janë duke vazhduar dhe janë në vazhdim sipër, por derisa të bëhen këto eksperimente, derisa të merren këto vendime, Dimitris shëndodhesh në Britaninë e Madhe, na e konfirmon të lutem që Anglia sërrisht kaloi në një izolim të plot deri në mes të shkurtit, kështu që në fakt Anglia nuk është të bëjë mendon shumë, ka thënë që do vazhdoj këto masta, sepse me të vërtet Boris Johnson thonë që është rikthyer bllokimi plot, sepse rastet e infektimit janë rritur goxha dhe ky izolim po është i rrept ose sa i vendosur në pranverë, pra shikojmë mbylljen e shkollave që mund të zgjasë na thotë dhe deri në mes të shkurtit ka thënë ai. Bllokimi i ri do të bëhet me lish që në orët e para të mërkurës, por banorët do të ndjekin rregullat e reja deri më që duke filluar që tani. Banorët tani lejohen të largohen nga shtëpitë e tyre vetëm për të blerë gjërat e domosdoshme, për stërvitje fizike, arsye mjekësore dhe nëse nuk kanë mundësi të punojnë nga shtëpia, pra rastet urgjente. Na thot gjithashtu Nini thot që sa më shumë kufizohet koha e lëvizjes së njerëzve, njerëzit bashkohen apo kumbullohen nuk ka efekt. Pra ti po thua, sa më shumë kufizohet, aq më shumë bashkohemi ne me njëri tjetrin dhe nuk është të presim ndonjë orë tjetër. Di çka kam bërë dhe unë këtë Nini e kam ndjerë dhe unë vërtet këtë gjë. Ti kur e di që ke një kufizim orar, thua, hajde të takohemi shpejt, takohemi këtë shokun tjetër, takohemi këtë tjetër, përfundon duke takuar 5 njerëz në tjetër ditë. Pyetja pse Gjermania, Anglia apo dhe Greqia kanë vendosur karantinë totale. Faleminderit Julio, ja e paraprive edhe ti pyetjen time. Pikërisht kanë marrë këto vendime për sa i përket edhe bumit ose në një mënyrë rritjes së rasteve të infektimit. Julio dhe në Greqi edhe në Angli, gjithashtu Angli po se ka dalë ai versioni anglez i virusit. Në thot Alexis të kanë dërguar ca foto, ajo është një pasaportë 2019-s për vaksinën në Gjermani. Ok, shumë mirë, shumë faleminderit Alexis. Do ta marr direkt sa po të përfundoj live-in, do ta shoh dhe do ta shkarkoj. Në Gjermaninë e dalin 15 km larg shtëpisë. Më shumë nuk ju lejohet Alexis, ti që ndodhesh në Gjermani, sa të po pyet dhe Giulio në fakt. Po thot, pse janë vendosur këto masa në Gjermani? Unë fakt theva deri kur gjithë më logjike të mundshme që vinte që lidhet me rastet të infektimeve. Po ti më thon se ndodhesh aty, lutem nëse mundesh të na konfirmosh. Ndërkohë Alexis thot jo Giulio, në Gjermaninë e dalim, thot nuk kemi karantinë totale, mund dalim 15 km larg shtëpisë. Ndërkohë po ta mendoni që sapo lexova live në Angli është bërë bllokimi total, paktën deri në mesin e shkurtit do të jetë një gjendje, duket e frikshme po ta mendosh, sepse kjo dëmton dhe ekonominë, bizneset dhe jo vetëm edhe shumë elemente të tjerë, por edhe vetë personat se si Rose, mirëmëngjes, edhe të gjithë personat e tjerë të cilët mund të ndihen pjesë të këtij ndikimi dhe efekti post mbylljes. Por shpresoj të kenë këto shpërblime që i caktojnë dhe që i paracaktojnë në një farë mënyrë. Këto shpërblime të vogla që do të jetë të rëndësishme. Miss Rose, përshëndetje, përshëndetje shumë, faleminderit. Dhe
Në fakt, unë kisha parashikuar edhe që diskutonim pak fare për sa I përket një tjetër temë që lidhej me këtë mbytyen e orës 22:00. Alexis në fakt na argumentoi në një mënyrë në një koncept përgjithshëm për sa I përket faktit që po, aty ndodhet karantina, por ato lëvizin deri pak të 50 km larg shtëpisë, kjo është pozitive, mirëmëngjeshi. Do t'i japim këndrushtim të mbytyjes. Po, më pa japësh Julia, më jep të lutem një këndrushtim të mbytyjes pak të anglisë. E di që ti do ta lidhësh me aspektin politik dhe është shumë arsyesh për paktën edhe unë që jam më, akoma më pjesë e gjithë analizës politike që mund të bëhet një vendim I caktuar, më beso që ka dhe këndrushtime të tjera të mbytyjes. Si mund të japësh argumente të tilla ja të parapriun, edhe pastaj të shohim sa do rezultojë, ti mund të japësh argumente të tilla që faktikisht është krijuar ky versioni anglez plus Brexit që është konkluduar, pra Britania është zyrtarisht jashtë Bashkimit Evropian dhe çdo element I tjetër që mund të lidhet me aspektin politik dhe të menaxhimit është një plus për të marrë këtë vendim Anglia. Megjithatë, dëmtohet shumë. Gjithë besoj e pranojnë Bujar, Fata, Sokol, të gjithë ne që ndodhemi këtu e pranojnë që vetë mbyllja totale dhe karantina totale është shkatrimtare për biznesin edhe për sidomos për qarkullimin. Megjithatë, Giulio, po rikthehem prapë tek ajo pyetje që ti më bëra. Megjithatë, nuk ka ndaluar në Angli në sa diun import eksport. Kjo është gjë pozitive të paktën. Kjo është gjë pozitive, po ta mendosh sepse kjo do të thotë që nuk, ekonomia nuk është e jashtëzakonisht aq e dëmtuar në këtë rast. Ndërkohë, Arta Debroshi na thot, edhe unë përshëndetje Arta, na shkuan nga Arta na shkuan nga Italia, edhe këtu në Itali nuk mund të dalësh jashtë kufive të komunave, vetëm për punë dhe në raste të veçanta mund të dalësh dhe mund të kesh një auto certifikim. Se jo në të kundër thot na merr 400 euro gjo. Pra Arta e cila ndodhet në Itali na thot, ndërmjet komunave nuk mund bëhet lëvizje e para dhe e dyta nëse do të bësh lëvizje mund të dalësh vetëm me anë të certifikatave, auto certifikimi pra në mënyrë tyre për tarësh në marrim lejeve. Shqip lejeve, dhe tjetra, nëse ti e bën këtë gjë dhe nuk merr lejen, do marrë gjok 400 euro. Një të gjëdhe në Parma ndodhet Arta, nuk din qa qyteti ndodhet shtip, por në Parma ndodhet një të gjëdhe nuk lejohet, vetëm në raste ku ti je dy persona në stadion, mund të lëvizësh nga një qyteti në qytet tjetër. Ndërkom, Alexis thot që unë sot fola me vëllezërit në Londër janë të mbyllur por dalin jashtë. Okej, ndodhet kjo karantina, besoj Alexis ngatrohet ndonjëherë koncepti I karantinës. Karantina ndonjëherë I lidhet shumë edhe me pjesën që nuk kryen dot gjërat si në përditshmërinë tënde. Ta them më qartë. Pra nuk ka të bëjë me faktin që do rish mbyllur ajo karantina dhe bllokimi total. Okej. Në thot, Martini Gjesi Story, se nuk I ka, se isha jashtë dhe lashtë telefonin në live, thot, një shpërthim në kort, është vërtet? Oke, okay. Ndërkohë, më jam shumë interesuar për argumentin që na jep Giulio. Giulio thot Forlit, I ndodhë në qytetin e Forlit. Unë nuk e kisha dëgjuar këtë Arta, por shumë faleminderit që ma dhe këtë informacion që ndërmjet komunave nuk lëvizet. Ishte shumë I vjerë për ne. Ndërkohë Giulio thot, kemi mbyllje deri në mes të shkurtit në Angli, deri më tani disa janë vaksinuar gja, por disa të tjerë do të vaksinohen gjatë karantinës dhe në fund të shkurit ngjen një numër shumë I vogël I pambrojtur, na thot. Pra Anglia do të fitojë imunitetin e fushës. Wow, kishte një argument shumë I rëndësishëm do që unë nuk e kisha menduar. Pra, në një farë mënyrë, se thot Alexis është duke më karantinuar Britania e Madhe ose Anglia, më saktë, po e shoj Angli. Për vetën arsye se do të fitoj imunitetin e tufës. Dhe si realizohet kjo gjë duke karantinuar gjithë vendin, duke në një farë mënyrë I vaksinuar të gjithë, një pjesë e vogël mbetet e pambrojtur pastaj na thot Giulio, por ideja është të gjithë do të karantinojnë ndërmjet karantinimit, ato arrin një lloj imuniteti të tufës duke u vaksinuar, pra duke ndaluar që ato të lëvizin jashtë Anglisë, por duke shndruar ato duke u vaksinuar. Është drejt, e tash mirë Giulio në këtë aspekt besoj e kisha. Na thot në Itali është e vërtet, na thot Alexis, ndërkohë na thot Martini që çfarë humba. Martini, jemi akoma në Angli, nuk kemi lëvizur. Jemi duke folur akoma për Anglinë. Xhulër thau na dha një konceptim të tij mjaft të rëndësishëm, duke na dhënë një tjetër ide, duke thënë që mbytyja po bëhet për qëllim, qëllimi vetëm është vaksinimi dhe krijimi ose fitimi I imunitetit të tufës. Një gjë shumë e rëndësishme edhe kjo, po ta mendosh mirë. Okej. Okay. Merë një informacion, për që do t'ja lezoj pas pak. Në Angli jemi akoma, dhe duke shëndruar të masat, e di gjurë që më jam shumë sigur dhe isha shumë sigur para lajve që më shumë kodo në merin masat e reja, dhe pas orës 22:00, dhe jo vetëm kjo, por pse këtë në Shqipëries dhe në orën 22, jashtë është karantin e plot, shumë dhe shumë pikpytje të tjera, që asë njërë nuk i gjendet zidja, ka shumë pikpytje për gjdo aspekti cili merit me masat, dhe me, që lidhet me vendimet që marrë zakonisht qeverit të shteteve të tyre. Por, diçka, është super e rëndësishme
Që gjithë të masash për sot bëhen në të mirë të, të gjithë kësaj tufes, pra krijimin të imunitetit të gjithë tufes, sepse në vetë vete, besoj se kjo është të qëllimi i gjithë situatës dhe menaxhimit të COVID-19, është pikërisht krijimi i një lloj imuniteti. Ndërkohë, Betim, përshëndetje, mirë se erdhe në live-in ton, a dini ju çfarë momenti është tani? Është momenti i kuriozitetit dhe më pas momenti i lojës që unë kisha realizuar dhe kisha menduar ditën e djeshme për gjithë ju. Është pikërisht ajo 3-1, Un kam fjalën të shënuar këtu, se më ka thënë, më tha Giulio Dieta bëja për hir të transparencës, kështu që e kam fjalën këtu, po t'ja kthej pak kështu që ta kuptoni. Okej. Okay. Shpresoj se mos e keni lexuar. Jo, e kam fjalën këtu, kështu që në një mënyrë është të transparente çdo gjë. Un kam një fjalë do t'ju jap 3 ndihma për të dhe ju 3 ndihma do t'i përdorni për gjetur fjalën. Prandaj quhet 3-1, pra për gjetur fjalën shumë do të them. Po më në fund a thot Martini, okay, shumë optimist. Ndërkohë Alexis thotë se të gjithë të huajnë dhe visin që tante, por vendasin nuk lejohen, po shumë e vërtet. Ama Alexis ka një përjashtim në këtë mes, ata që janë të huaj që lëvizin, që kanë këtë pjesën e pasaportës të huaj, duhet të kesh parasysh që do të realizojnë dhe karantinën kur ato të kthehen ose realizimi i testit dhe çdo gjë tjetër. Pra ka disa edhe aty disa procedura të caktuara. Okej. Okay. Ne kemi patur djem pak një nga titujt Sara Koleti është kështu. Pse Sara? A do të ta ndryshoj unë mendjen? Okej. Okay. Po thoja që ne ditën e djeshme kemi patur një artikull shumë të bukur në dritare.net që lidhet artikull shumë i bukur. Në fakt shumë informuese, përderisa është informuese, është gjithmonë shumë i bukur për paralizën e gjumit. Nuk e di se sa jeni të updetuar ju dhe nëse ju ka ndodhur ndonjëherë paraliza e gjumit dhe çfarë shkakton atë. Zakonisht kanë thënë që stresi e shkakton edhe përdorimi i lartë i kafes. Unë kam përjetuar para 3 viteve, por kur hosha dorë nga kafe nuk më ka ndodhur më, paraliza shumë pak, domethënë në nivele shumë të vogla, por ndërkohë paraliza e gjumit konsiderohet si një zgjim i trupit, zgjim i trurit përpara trupit dhe në një farë mënyrë krijon këtë gjendje që ti i gjon çka po ndodh rreth teje, por nuk çohesh dot, pra nuk zgjohesh dot. Një lloj gjumi me sy të mbyllur ose më thënë gjumi me sy të hapur ose një lloj zgjimi me sy të mbyllur më saktë. Edhe çfarë shkakton këtë? Gjumi dopët mund ta shkaktojë gjithashtu pozicioni si ti fle dhe një tjetër ishte kafeja gjithashtu mund ta shkaktonte këtë paralizë. Nuk e di nëse ju ka ndodhur ndonjëherë apo provimi i gjumit. Të gjitha këto elemente krijojnë paralizën e gjumit, edhe unë kam dëgjuar të kam patur shumë raste ndonjëherë në nivele të frikshme për ta kuptuar se sa efekt ka patur tek përqendrimi i njerëzve kjo lloj anomali po e quaj. Ndërkohë Alexis thot jo, un jam me pasaportën gjermane dhe ti nuk lexon, domethënë ti nuk futesh në karantinë në fakt mënyrë. Apo jo Alexis, okay, nuk e di atë që shumë faleminderit, pra ti nuk karantinohesh që se vjen në Shqipëri dhe rikthesh prapë në Gjermani. Ndërkohë Arta thot, Arta de Broshi e kam lexuar dhe e kam përjetuar një herë, po Arta ka shumë persona të cilët e kanë përjetuar paralizën e gjumit dhe është shumë e përgjithshme edhe shumë e ndodhur dhe e gjendur tek shumë persona që e kanë përjetuar, për shirtu dhe mua. Ndërkohë na thot Nini, na thot Nini që si të bëhet vaksina kur duhet të analizohet pas 10 vitesh, a mund të ketë efekte anësore, si mund të bëhet një vaksin për 7 muaj kur nuk është një kur është një grip i thjesht, na thot. Dhe në këtë mënyrë Nini ka këtë pikpyetjen e madhe që ne thamë që në fillim dhe që në hyrje të live-it që si është realizuar kjo vaksin kaq shpejt. Pra kjo është një pikpyetje më e madhe që i ka nxitur gjithë dyshuesit dhe skeptikët që të rizgjon gjendjen e tyre të dyshimit. Ndërkohë na thot Alexis nuk pres dot bilet, shokët e mi me pasaport shqiptare erdhin në Shqipëri. Okej. Okay. Nuk e di aktë, Alexis, do të nuk ka karantinë, në këto parashikime dhe këto mitet që ti do karantinohesh 14 ditë, nëse u thon nuk ekzistojnë. Okej, okay, kjo është gjë shumë e mirë. Okej, okay, u rikthyem edhe në YouTube sepse pat një problem me internetin. Kjo është gjë shumë e mirë, Alexis, në këtë mënyrë ti nuk detyrohesh të karantinosh. Mund të vazhdosh jetën tënde, por mbi të gjitha të bësh atë testin sa është shumë e rëndësishme edhe për ty. Okej, okay, kalojmë aty ku Martini ka më shumë dëshirë dhe besoj se gjithë ju do ta pëlqeni si loj. Shpresoj të më çelësoj të mua sa më efektive, sepse asë nuk e di, është e bashkë në bëjë provojmë të loj, atër për gjithë ju është nuk ishtë ditën e djeshme, dhe për të jashtë përbuar, pak se si do të zhvillohet e gjithë loja. E gjithë kuici, është loj inteligencë të shuaj unë, dhe loj për të shlodhur prak në këtë fund të lajvit dhe të harrojmë pak vaksinë. Atër, unë këtu në fletën time, për para këtu në tryez, kam një fjalë, e kam shkuar ditën e djeshme, edhe unë fillimisht, dhe këtë do të bëjmë pak të gjithë, që fillimisht do të kornizdojmë fushën në cilën ne kemi marrë atë fjalë. Pra, nëse është ushqim, nëse ka të bëjë me një vend caktuar, nëse ka të bëjë me një fenomen social, keni parasysh, nëse doni të flisni për shembull dhuna, nëse është fjala dhuna, mund ta kornizoni tek korniza e saj, pra që është problem social ose mund të themi në shoqëri, shoqëria lidhet me gjithë këtë ose aspekti social etj etj. Unë tani kam kornizuar në Shqipëri. Pra, ta keni parasysh që korniza e gjithë fjalës time ndodhet në Shqipëri. Është diçka që ndodhet në Shqipëri.
Ju vetëm kaq për një emision të rajt, një para pak ditësh u pranua që vaksina nuk dihet sa kohë të mbulon me imunitet. Pra dhe po e kam ndier dhe unë këtë pak këtë diskutimin e ashpër që u bë atë ditë Arta, më kaloi kështu në rrjetet sociale që ishte një diskutim ku nuk dihet se sa të mbulonte me imunitet dhe sa zgjaste vaksina. Po ja harrojmë pak fare Arta, lëm pak aty edhe ti në Itali që çohesh në këtë mënyrë me këtë lojë që ne po bëjmë. Kështu që është fjala që unë kam zgjedhur dhe e kam zgjedhur nga Shqipëria. E kam fjalë autoktone shqiptare. Dhe tre ndihmat e mia janë, e para i përket familjes shqiptare, e dyta lidhet me zakonin shqiptar, dhe e treta, tryeza shqiptare. Kështu që të treja këto fjalët ju ndihmojnë për gjetur fjalën time. 3-1, kështu që këto tre ndihma shumë ju dash, për se të ndihmojnë për gjetur atë fjalën. Hajtë, se kur e provova dje me motrën time, për 7 sekonda e gjeti, nuk është shumë e vështirë. Pra, është një fjalë që ka 3 elementë ndihmues. E para është gjendja e familjes shqiptare, e dyta që lidhet me zakonin shqiptar, dhe e treta, zakonin e traditës shqiptare, dhe e treta lidhet me tryezën. Baklavaja. Jo, nuk është baklavaja. Nuk është baklavaja. Më lejone të ju them diçka, nëse do ishte ushqim, do t'ja kisha kornizuar shumë fillim, do t'ja kisha vetësuar ditë gjëm. Por është në Shqipëri, kur thërë në Shqipëri mund tjetë çdo gjë, mund tjetë dhe një fenomen shqiptar. Ok, thash, po ju ndihmoj pak thash, një fenomen shqiptar. Po knashem shumë sepse jeni duke folur për baklavan dhe për gjerin e detit të gjithë, por më lejone të them që nuk është ushqim. Pra, po ja dhe njerë trendimat, e rritë e kësën trendimat. E para është që ndodhet në familje shqiptare, e dyta ka të bëjë me zakonin shqiptar, dhe e treta ka të bëjë me tryezën shqiptare. Jo, Martin, nuk është familje, sepse unë kam thënë këtë fjalën familje tek ndihmat, kështu nuk është familja. Xhulo je shumë af, o, zot! Nini e qete, okej, okay, shumë mirë. Është mik pritja e miku. Sa, ishte afruar shumë Gjulio, i cili po thonë të është nderi. Ishte afruar dhe i diku, pasta Nini ta është pritja e miku dhe me të vërtet është mik pritja. Është shumë vërtet, okej, okay, e gjetet shumë shpet këse. Besoj ishte interesante si fjalë, por këtë gjë do ta bëni ju. Sot e bëra unë, por këtë gjë do ta bëni ju. Do mlodhni mua që ta gjej këtë fjalë. Mjafton të më kornizoni fillimisht fjalën, pra të më thoni gjest, korniza është ushqimi dhe ndihmat janë këto, dhe tre ndihma. Besoj do jetë shumë interesante. Shpresoj t'jeni kënaqur me këtë, ishte shumë e shpejtë. Unë nuk e prisja pak fare që të lodheshit me këtë fjalë, por nuk ndodhi. Kështu e gjetët shumë shpejt, kjo sepse jeni dhe të vëmendshëm. Edhe më vjen shumë mirë për këtë. Ah, thot Martini, mikpritja, si nuk e gjeta këtë fjalë? Ja ku e kam shënuar që në hyrje kur erdha këtu, që ta shikoni. Nuk e kam shkruar mirë, të duket keq në fakt, por që ishte mikpritja. Nini, bravo, shumë mirë, super, e gjete, do thotë që i ke qenë vërtet i vëmendshëm, por edhe Xhulio më bëri shumë përshtypje se u afruar zakonisht shumë. Baklava dhe gjeli detin nuk do ta bëja, se do ishte shumë naive nga ana juaj, sa di që direkt do ju shkonte mendja tek baklavaja dhe tek gjeli detit. Në një ditë mund t'ju shkruaj edhe dritari. Mund t'ju shkruaj dritari dhe ju do jeni duke kërkuar emra të tjerë, ndërkohë që është shumë afër. Vetëm emrin tim nuk do ta shkruaj kurrë, kështu që për këtë hiqeni dhe eliminojeni si fjalë. Ndërkohë, nesër keni për detyrë të gjeni ju një fjalë edhe të më në farë mënyrë të më mundoni mua për ta gjetur unë atë fjalë. Dhe unë do vi nesër me një tjetër fjalë, një tjetër fjalë që është akoma më interesante, që lidhet më shumë me fenomenet sociale, se ato ndoshta janë ato cilët të lodhin pak më shumë. Këto që lidhen me Shqipërinë direkt e dim, nderi, mikpritja, si nderi, si çfarë gjuri mikpritja, si shtanini, janë ato që identifikohen më shumë shqiptarët, për post, fenomenin më të keshë është para gjykimi që unë të doja shumë ta eliminonin të gjithë. Okej, okay, ndodhë shumë qepi që funksionohet sot, e prisja, e kësha vendosur në vetë vete, që nësë do gjende shumë shpejt të fjanë, kjo do të thonë që është një rubrik që funksionohet dhe që ka vëmëndjen tuaj dhe që ka interesin tuaj. Okej, okay, kush e gjen ai do e thot, na thot Martini, mos je duke përgatitur ndonjësh sot Martin, por sot nuk kemi kohë Martin, është 56, unë nesër do e lë pak më shpejt hapësirën për këtë rubrik, në mënyrë që të kemi të paktën 3 nga ju, por kjo nuk do të thotë që do ta gjej vetëm unë fjalën. Nëse Martini është duke e thën fjalën, jeni edhe ju të ftuar që ta gjeni këtë fjalë në këtë rubrik të fundit, pra të futemi të gjithë në lojë edhe të harrojmë pak atë stresin e vaksinës që ne diskutojmë në fillim, dhe të qetësohemi me këto lojë që mungojnë asaj kurrë shumë. Është teknik, nuk është teknik që unë e kam krijuar
parë duke shëndruar dhe çfarë do bëj ditën e nesër, janë teknika që funksionojnë për të qetësuar, janë në aspekte psikologjike, për të qetësuar, për të krijuar një situatë më komike, për të bërë gjën sa më të lehtë dhe gjithashtu për të rritur bashkëveprime me njëri tjetrin. Kështu nuk janë gjëra që unë i bëj pa qëllim, janë gjithmonë me qëllim dhe qëllimi është pozitiv gjithmonë. Por ideja e 3x1 ishte spontane, direkt më erdhi trendima për një fjalë të vetme. Dhe ju e gjetët sot, edhe mua vjen shumë mirë për këtë. Okej, ne do të shihemi ditën e nesërme, në 57 fiks shënon ora, mendova se do të ishte 00, nuk e di pse po e prisja kështu. Shumë e lumtur, mirëmëngjes agriturizmi, mirëmëngjes. Ju falenderoj shumë për vëmendjen tuaj, edhe agriturizmi që donë ka shënë fakt një agriturizmi në fakt ka shënë një nga asetë shqiptarë që ne kemi promovuar të parët, të nisma festo shqipt, si do mos kur shkuam atje, kështë shumë nga sugjerojt gjithë kanë shkuar atje, pas sugjerimit të dritarës, në kanë ardhë të foto. Gjera Gjëza më pëlqen, po Arta, i eftuar të bësh dhe këtë gjë. E di që kishte e probleme me Gjera Gjëza Arta, ishte në faktisht që, ishte me vërdet faktisht shumë, më mundon të pak pjesa që gjithë e dinin, kishtë gjëra që gjithë i dinin dhe kisha frikë mos të gjendesh në shpejt, po je eftuar të bësh të gjithë, zhurë për qafime, vazhdo, suksese, marsh një dhjetë të merituar, se është në direkt për provim, Julia. Nërko, Arta të ftoj ditën e nesërme, gjithë në fund të rubrikus, ose në fillim, s'ka problem se e redzoj në fundur, të dërgosh një gjëra gjithë edhe ne ta gjejmë pasta. Jeni të ftuar gjithë të dërgoni gjëra gjithë, ta dërgoni kuriozitete, informacione nga më të shumta dhe unë do jem këtu për t'i mirëpritur ato, sepse mbi të gjitha dritarët ne dhe në vetvete emisioni sot me Jason kërkon të përcjellet kjo informacionin, por kërkon të përcjellet kjo edhe doza pozitiviteti. Kështu që një ditë të bukur na thotë Alexis, një ditë të bukur për gjithë. Faleminderit që ishit me mua dhe shpresoj t'ja keni kaluar sa më bukur. Nesër do të kemi më shumë kohë për këtë lojë në fundit, sa di që tërheq më shumë vëmendje. Për shafime dhe qofshit sa më mirë, nesër mund të jemi me një temë tjetër me rubrikën aktualitet. Okej, e mbyllim në Instagram. Për shafime të gjithë. Nuk po kërkon të largohet.